Ligji arsimi duhet ndryshuar dhe kjo do të ndodhi në parlamentin e ardhshëm, ku ai do të miratohet duke krijuar lehtësi për studentët. Kështu deklaroi kandidati për deputet i Lëvizjes Socialiste për Integrim, Vangjel Tavo, gjatë një takimi me një grup të rinj që ndjekin studimet jo vetëm pranë Universitetit të Qerem Çabej, por edhe në Tiranë apo më gjerë. Pikë së pari duhet amenduar ligji arsimit lartë, ku të jenë aktor pjesëmarrës në artimin e këtij ligji të jenë edhe studentët dhe pedagogët, se në fund fundit ky ligj do u shërbej atyre dhe të jetë sa më larg politika nga ligje të tilla, siç është ligji për arsimin e lartë apo ligji në përgjithësi edhe për arsimin në përgjithësi, ligje të tjera. Pra, kjo është një nga çështjet që ne do të merremi në kuvendin e ardhshëm për të ndryshuar pikërisht ligjin e arsimit lartë. Nga ana tjetër, keni dëgjuar besoj që pjesë të programit ton kemi edhe atë 1% e taksës që paguajnë 200 kompani të mëdhaja, taksa paguese në Shqipëri t'i kalojnë arsimit. Pra është dhe kjo një stimul që do të nxisi, do të ndikoj në përmirësimin e kushteve të mësimdhënies dhe jo vetëm në universitet. Padyshim dhe kjo është për gjithë arsimin, duke filluar që nga parashkollore dhe deri tek arsimi i lartë. Për arsimin e lartë, ne e kemi deklaruar dhe është domosdoshmëri që studentët të cilët janë në kohën e praktikës, që duhet të bëjnë praktikën, duhet patjetër të krijojmë kushte që praktika të bëhet dhe të vlerësohet dhe të paguhet. Gjithashtu, pjesa e praktikës së studentore, pra të studentit, të merret dhe të konsiderohet si eksperiencë pune. Sa i takon situatës gjatë pandemisë dhe ngërshit që solli ajo, Tava u shpreh. Shteti duhet patjetër të subvenciononte në këto momente, ashtu sikur se kanë bërë shumë vende të tjera. Jo vetëm se ne referohemi ndonjëherë dhe themi vendet e botës, Evropa, Amerika, dhe thuhet që, okej, e bën Evropa, po ne s'jemi si Evropa, se s'kemi ato mundësi financiare. Mos harojmë, ka bërë Maqedonia e Veriut, ku studentët kanë marrë jo vetëm rimbursim për tarifën e studimit, po u është rimbursuar dhe qiraja që paguen. Prandaj është shteti, dhe këtë duhet bëjë shteti. Mbyllja e shumë degëve, tarifa e studimeve, kushtet e vështira të konvikteve, rimbursimi librave, mungesa e masave shkencore, karta e studentit, pagesa për praktikën e mjaft të tjera ishin disa prej problemeve që studentët kanë ngritur si shqetësim gjatë këtij takimi, për të cilat Tavo tha se zgjidhja e tyre do të vijë vetëm me ndryshimin e ligjit të ri për arsimin.